Me tregu drejtën, edhe natën më paraftyrohet n'ondër. Kur do me thonë edhe baba na vdes prej prej mërzisë sajna që nuk muj shumë as muj shumë e di çka u bu me ta, as tek u bu me ta. Dhe qysh ndodhi tash që u zhduk qe 6 vite nuk po dim kurrgjë për ta, për fatin e saj. Shumë, se kem një motër të Hasretit edhe asnjë motër tjetër s'e kem, që ata kena pas krejt. Me bujt s'ka bujt për të na, do me thonë prej që u martu mu asnjëherë s'ka flejt te te vllaznia vet. Unë jam Muhamed Ali Zeka, prej Mitrovicës. Jam vëllai i Mirjeta Zekës, e cila është e zhdukun që afër që 6 vite. Jo, kurrfarë lajmi nuk kemi marrë, janë nër hetime, jam tu prit që 6 vite kur kurgjë hiç s'është tu prit. Shumë, shumë, se kem një motër të Hasretit edhe asnjë motër tjetër s'e kem, që ata kena pas krejt. Ka qenë shumë, shumë çikë e mirë, u kon e sjellshme, u kon Tona të mira që ka pasur, me thonë drejtën është. Kon e urtë, po rasti ndodhe qysh ndodhe, tash që u zhduk, që 6 vite nuk po dim kurrgjë për ta, për fatin e saj. Po kon e martume, fëmijë nuk ka pasur, kon e martume për në atë, në atin që ta burrin e saj në që ka jetu në Gjermani. Ajo ka qenë e martuar me këta prej 2006. Po nuk u duk që ka pas shqetësime, se fillimi u kon ma, ma mirë pakës, po sjelljet i ka pas ai diqysh shumë interesant që ka pas sjelljet dikun u kon si një fanatik njeri, do me thonë që nuk e ka lënë motrën kur me nejt te na vetëm, ose me ardhë vetëm me nejt, ose diçka. Gjithë me ta ardhë, me ta u kthy, me bujt s'ka bujt për të na, do me thonë prej që u martu, mu asnjëherë s'ka flejt te, te vllaznia vet. E kom pyet, mirë e kam jetën, se ke mos u ngut, qysh mirë është, mo vëlla mos u ngut, mos ma prish jetën, qikaq. Po me të thënë drejtën ajo ka ardhur me se unë s'e kom pa, se unë jam kon punë dhe s'ky që jam kon, do me thonë qato ditët e fundit, kur ka nejt ajo në mars 2019, unë s'jam kon. Te ajo hiç veç vllai i vogël ka qenë ka nejt. Kon pak e shqetësume, po jo me thonë diçka që atë më anku ose diçka, po veç ish mërzit edhe qështu. Ka pas me qëndru dikun deri me 31 mars, vllau që u kon ditën e fundit me 30 mars, te ajo ka nejt, me 31 mars kam pas me udhtu, edhe prej asaj date mo ajo për fatin e saj na kurgjë nuk di. Po autoritetet na kemi, kemi lajmëru rastin, do me thonë si kena kuptu, ato, ato se nere nuk u lajmëru, ai një 4 muaj ditë nuk u lajmëru, ai dhonë rejs telefon. E tash e lajmëru, kur u lajmëru, tha ka ikë prej shtëpie, kishe Motra edhe na kena lajmëru policinë me njerë që është i dyshimt ky personi i fundit që ka nejt me të është ai dhomre, kërkush tjetër s'ka nejt, do me thonë. Rasti deri vonë kun tash një herë e ka pezullu, tash po thotë është tu, nuk e di ato punë i din avokati mas mirë ti qitash për qitash, se është do me thonë n'dorë të avokatit e kena lënë krejt. Avokati mirret me këto punë. Çka ka nevojë diçka për ma shumë mundet me ju tregu edhe avokati vet. Na na një herë për një herë ja kena lënë drejtësisë. Ja kena lënë drejtësisë, tash drejtësia inshallah del në shesh. Me gjithë punën që janë tu e bo deri tash, nuk besoj që ka me dalë në shesh në se nuk janë tu punu. Kena hup besimin komplet, besimin e kena hup në prokurorinë e Mitrovicës. Edhe me tregu drejtën, edhe natën më paraftyrohet n'ondër. Qysh është e vështirë, na nuk kur do me thonë edhe baba na vdes prej prej mërzisë sajna që nuk muj shumë as muj shumë e di çka u bu me ta, as tek u bu me ta. Edhe baba ndrroi jetë që 2 vite prej mërzisë sajna. Kështu na veç i kërkojmë drejtësisë me punu edhe me qitë n'dritë këtë Kanë që me, me na pushu edhe neve shpirti, bile me gjetë eshtrat e sajna me gjetë, bile me, me, me na pushu shpirti që është dikon. Që ato e du prej drejtësisë, po tash drejtësia është njerë tu flejt, nuk e di qa është tu bëhet.